Vetëm, tani me mirë ajo do fitote, po nga gabimet që ka ba me moja ka kry punë. Kena. Një Mateo që e do të tanë Shqipëria se ka kenë vandri perfekt, quni perfekt, që ka adhuru një femër, i ka nejtë gati, nuk i ka te i kalu masat, si që ka nejtë Gimbo e ma atë dhunën e vetë, a kupton? Kemi një briken që ka kryu brandin e vetë, si kur kjo, misi që është edhe njërzor, që është edhe respektueshme, por ama ka ato limitet e vete, dhe kemi një Gimbo pa tru në kokë, që s'din qa bënë. Ka ardha i djali i dashtën i mirë dhe ka përfundu në kthetrat e Selincë. Gimba automatikisht del jashtë. Është i dashur, nuk mund të thush që Gimbo nuk është i dashur që s'ka tru në kokë. Nuk është i dashur. Pikën e trunit se ka në kokë. Jo, e ka, jo. Te mos se thu do. Po ta thash pra. Jo, nuk e thu do. Ta thash pra, nuk e pranoj thuj ti. Ti ke bo shumë gabime. Jo, nuk e pranoj thuj, po jo se thu do. Nuk e pranoj thuj. Unë nuk e mendoj kështu. Po pra, bravo, kjo është më mirë. Nuk di çfarë them unë, por që ai nuk është kështu. Po fliçi me shpërthimin. Por që edhe ti ke bo, se Selin ka bo gabime, okay, mund të ketë bo disa gabime. I numrova ti me Gimbon. Dhe sot me Stedaldon nuk më dha një moment kur unë ja kam shah familjen. Një moment. Ama dhe ti ke kalu disa limite vetë